Sylvester Stallone nxjerr në shitje makinën e tij prallore, një apartament mbi katër rrota. Aktori i njohur Sylvester Stallone ka vendosur që të shesë makinën e tij të personalizuar dhe modifikuar për 350.000 dollar. Bëhet fjalë për Cadillac Escalade, i cili cilësohet nga mediat amerikane si një apartament mbi katër rrota. Kabina ku mund të qëndrojnë 5 persona të rritur është e veshur me lëkurë. Në makinë ka dhe një ekran televizori LCD prej 43 polësh në pjesën qendrore të shoferit, si dhe ekran 12 polësh LCD për pasagjerët që ndodhen pas. Makina është e pajisur me një sistem muzikor digital 7.1 të personalizuar me një procesor audio digital dhe dy skeda SIM për një lidhje të pandërprerë me internetin.